Një konflikt mes kushurinve përfundoi në përdorimin e armëve të zjarrit. Përpasoi mbeti plagosur në këmbë Ervin Nela. I riu dyshohet se u qellua me një plumb në këmbë nga jafrimi i tij Mario Nela, i cili u shpall në kërkim nga policia. I plagosur u dërgua në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë Blut shoqëruan dy persona të tjerë, të cilët dyshohet se ishin së bashku me autorin në momentin e ngjarjes. Dyshohet se konflikti mes kushurinve nisi për prishje të pazareve të drogës.